mos haroni se përball nesh ndodhet gërdeci. Dhe ju dini shumë mirë se çfarë ndodhi muaj më parë atje. Ndaj cili do që kërkon t'ju friksoj, duhet t'i thoni se kashari nuk do të bëhet asnjëherë gërdec, se kashari do të zgjedh njeriu në dur që do të çojë përpara të gjithë të komunitet pa dallim partiake, pa dallim nëse janë autokton apo janë motra dhe vëllezërit tanë që kanë ardhur këtu për një jetë më të mirë. Dhe ky njeri, më i miri, më i riu, më energjiku dhe më bashkëpunuesi për ju është Alfred Bakalli.